Mëngjes gjithëve, fillojmë mbledhjen në Këshillin e Ministrave për ditën e sotme. Siç edhe njoftuam që dje, kemi një raport nga Ministri Blendi Çuçi pikërisht për situatën në të tre qarqet që janë përfshirë në zonën e emergjencës. Ministri, keni një fjalë. Faleminderit, zonë kryeministër. Atëherë, përgjatë një përmbledhje e situatës pas ditës natës mbrëmshme, lidhje me sigurinë e jetës të njerëzve, bijojnë akoma të kuro 26 persona në për spitale, nga cilët 20 në spitalin e traumës, 3 në Durrës, edhe 3 jashtë vendit. 1500 fëmijë po marrin kujdesin e duhur nga 300 psikolog dhe punonjës social. Përsa i takon strehimit banorëve, kemi numri ka shkuar rreth 12.000 persona, cilët janë akomoduar në hotele, çadra, qendra sociale, palestra e tjerë. Përkatësisht kemi rreth 4.000 persona në hotele, numri ndryshon, po është 3.965 numri fundit mbrëm. Në palestra janë akoma 254 persona. Numri personave në çadra është rreth 6.500. Në qendra sociale 395. Në Kosovë 769 dhe akomodimet tjera janë 436. Përsa i takon dëmeve, në 26 shkolla me rreth 10.300 nxënës janë vlerësuar dëme të rënda. Nga këto 15 shkolla janë në Durrës, 2 në Lezhë dhe 9 në Tiranë. Nga objektet, në qarkun e Durrësit, 656 objekte janë inspektuar, numri është në rritje, nga cilat 242 janë të pabanueshme dhe 27 nga këto për të prishur. Në qarkun e Tiranës, janë të dëmtuara 525 pallate dhe 3.921 banesa përfshi, jo, plus dhe 146 biznese. Në qarkun e Lezhës, rreth 400 banesa rezultojnë të dëmtuara, 138 janë me dëme të mesme, 53 pallatet të dëmtuara rënd, 13 institucione me dëme të rënda dhe 3 nga këto 3 institucione me dëme të mesme. Puna do vazhdoj intensivisht dhe prioritetet mbeten akoma ato të ditës djeshme, pra përfundimin e vlerësimit të objekteve publike, kryesisht shkollave, çerdheve, kopsheve, garantimi i cilësisë së ujit pishëm, kryesisht në zonën e Thumanës, Bubqit, edhe në disa rezorte ku kemi strehuar njerëz, kontakti dhe prezenca tek familjet e viktimave, u mor vendimi për të strehuar dhe do ndiqet besoj sot përfundon për të gjithë familjet e prekura me viktima. Një rëndësi shumë të veçantë ka në këtë fazë intensifikimi i vlerësimit të dëmeve dhe shtimi i ekspertëve për verifikimin e gjendjes fizike të gjithë
objekteve të prekura nga tërmeti. Këtu kemi një intensitet shtuar të ekspertëve qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar. Çdo ditë po vinë grupe inxhinierësh dhe ekspertësh dhe ja tashohen grupeve që kanë dalë në terren për verifikimin e gjendjes fizike dhe përfitoj nga rasti të bëj thirrje të gjithë banorëve që asnjë banesë nuk do mbetet e pa verifikuar dhe ju lutëm duhet pak durim në mënyrë që të krefim të gjithë zonën pa bërë asnjë dallim. Prioritet tjetër është hartimi listës ndërtuesve të pallatit me dëme. Dhe këtu mund ju them që dje nga takimi që pati parëmbrëm kryeministri me ndërtuesit e pallateve që janë dëmtuar për bashkinë e Durrësit, dje kanë shprehur gatishmërinë 12 pronar që të investojnë në rikuperimin e dëmeve, në rindërtimin e atyre pallateve që nuk kanë marrë goditje në strukturë. Sot do vazhdojmë me procedurat e përshpejtuara për projektet dhe lejet përkatëse në mënyrë që të fillojmë më njëherë. Po përgatitet dhe duhet përgatitet sa më shpejt një udhëzim për bashkitë e prekura për trajtimin e bonusit të qiras, që është shumë e rëndësishme për periudhën tranzitore nga momenti i krizës, i shkaktimit të krizës deri në momentin kur të përfundoj akomodimi përfundimtar i personave të cilëve u dëmtuar banesat. Përsa i përket ndihmave mbrëm, kemi pasur ndihma që kanë ardhur nga Turqia, kryesisht tenda, po dhe madhra të tjerë, nga Kroacia, ku kanë qenë kryesisht kite të ndihmës së parë, nga Malizi, tenda dhe batanie, dhe vazhdojnë nga Kosova me ilaçe edhe një pjesë ushqime. Përse i përket platformës bashkëqeverisje, nga dje është vënë në dispozicion për gjithë shqetësimet e qytetarëve, dhe kemi një përpunim të përqëndruar të gjithë shqetësimeve që vinë nga të tre qarqet e vendit dhe është një instrument mjaft efikas që i bëj thirrje ta përdorin të gjithë njerëzit për të shprehur çdo lloj kërkese apo pakënaqësie që mund të kenë në këtë periudhë emergjence. Puna me IKMT-n për prishjen e objekteve të cilat janë rrezik për gjithë ambientin ku ndodhen dhe kanë paralizuar funksionimin e jetës për gjithë ambientin rreth e qark, do të vazhdoj. Deri tani kemi shëmbur 20 objekte në bazë të gjithë procedurave, që nga aktet e konstatimit dhe përgatitjen e dosjeve procedurale nga policia gjyqësore për para ndërhyrjes shëmbjes me fiksimin e vendin gjarjes dhe marrjen e provave. Nga këto 20 janë 8 në Thuman dhe 12 në Durrës. Përsa i përket vizitave mjekësore në vendet apo në përqendrim aty ku janë përqendruar banorët e prekur nga tërmeti, janë kryer rreth 6200 vizita mjekësore. Dhe qendrat shëndetësore funksionojnë 24 orë në 7 ditë, të ngritura pranë këtyre qendrave.
Nga Bashkia Tiranës, dje morëm lajmin që Këshilli Bashkiak ka miratuar bonusin e qiras për një vit për 1082 familje të prekura. Bashkia Tiranës është ndoshta pak rasti mirë, do shohim dhe po shohim gjatë ditës sot me mundësinë për bashkitë të tjera që nuk kanë një fond banese në dispozicion të kësaj përmase. Kështu që do vazhdojmë me trajtimin që kemi deri tani për qarkun e Lezhës dhe qarkun e Durrësit. Donacionet janë gjithmonë në rritje, por kjo është një çështje që besoj se do komunikohet në një moment tjetër sepse është shumë dinamike situata. Faleminderit zonës kryeministri. Faleminderit ministër. Ju i theksua disa nga prioritetet, po edhe duke parë situatën se si po evoluon në territor, veçanërisht në kushtet e reja të si edhe faktorëve atmosferik, rënies temperaturave dhe mbi gjitha rreshjeve të borës edhe të shiut, do doja që e gjithë vëmendja edhe shtabeve të emergjencës, po mbi gjitha edhe sektorit të emergjencave civile duhet përqendrohet tek zonat rurale apo periferit e zonave të goditura ku njerëzit kanë preferuar të rinë pranë banesave tyre dhe të strehohen në çadra. Që do të thotë, do na duhet që menjëherë të bëjmë evidentimin e atyre çadrave që nuk janë të përshtatshme për këtë kohë dhe të bëhet zëndësimi menjëhershëm i tyre me çadra që janë çadra dimrore që ofrojnë kushte akoma më të mira brenda kushteve të çadrës, banorëve të strehuar në to. Së dyti, duhet përshpejtojmë punën për evidentimin e banesave që mund të jepen me qira. Vërtet, Tirana dhe Durrësi mund të kenë një avantazh për shkak të buxheteve që kanë si bashki, por ka njësi të tjera që të buxhetet për të përballuar këtë situatë e kanë të vështirë. Por më tepër kanë të vështirë gjetjen në ato zona të ambienteve me qira. Kështu që këto zonat periferike, si që është Kruja, që është Tuafër, Vora, që është poprap Tuafër, do të duhet që të akomodohen në Tiranë me banesa, me qira. E kanë pamundur individet e këtyre zonave, të pamundur individet e këtyre zonave që ta gjejnë vetë këtë gjë. Kështu që do duhet i asistojmë ne, kryetarët e bashkive të këtyre zonave, dhe të ndërtojmë një proces bashkë me ta, me qëllim që si që edhe kryeministri ka lënë porosi, brenda këtij muaji, pra deri në fund të këtij muaji, pas Krishtlindjes, ne të bëjmë zhvendosjen në fazën e tretë të strehimit të gjithë banorëve që janë në zona që janë goditur nga tërmeti, nga hotelet në drejtim të shtëpive me qira. Më tutje, për vlerësimin e dëmeve. Pa më të vogël diskutim që është bërë një punë shumë e mirë deri tani për vlerësimin e dëmeve nga të gjithë ekspertët e ata vendos. Edhe ata të huaj kanë dhënë siguri për një pjesë të madhe të banorëve, por do duhet që tani të mbyllim procesin. Veçanërisht në zonën urbane. Zona e Laçit dhe zona e Lezhës duhet të kthehet në prioritet. Për dy arsye shumë të rëndësishme. Edhe për shkak të panikut të përhapur atje në disa raste fare i kot. Edhe për shkak të faktit që ne duhet të nisim programojnë çdo bot në ata njerës në banesat e cilave po vijet shenja respektive. Por në fund fare, edhe për t'i dhënë një limit abuzimit të gjitha tyre që mendojnë se është rasti për të kryer ca punë që duhet ishin bërë shumë herët dhe që nuk kanë lidhje fare me tërmetin. Po prap këtu ke vlerësimi i dëmeve. Jemi përqendruar shumë në zonën urbane dhe zona rurale ka ngelur pak më mbrapa. Duhet që grupet e ekspertëve të fokusohen qartë edhe në zonën rurale. Ka njerëz që në zonën rurale i kanë shtëpitë në këmbë me plasaritje të lehta, por që nuk hynë atje brenda dhe vazhdojnë të kërkojnë strehim në çadra pranë banesave thjesht vetëm për frikës. Një ekspert serioz i paraqitur pranë tyre do të eliminojë edhe këtë faktor dhe do t'u lakohen poshtë numrin e personave që ne kemi të strehuar në çadrë, në kushte jo fort komode për secilin prej tyre. Dhe fundit që kam këtu,
ka të bëjë me një fenomen që për asë gjithë njëmë të ebër në teritorë, veçanërisht në këto zonat që bashkë me Ministrin e Brendshëm kemi mbuluar, Laçi, Lezhë dhe Kruja. Çfarë do të bëhet me shtesat me leje dhe pa leje që janë bërë mbi pallatet e ndërtuara para viteve 90? Asë doni mendimin tim më sa kam parë, ato që janë bërë me leje, tek ato që janë bërë me leje, dhe që, si pas ekspertëve, ati ku janë paraqitur, rrezikojnë gjithë strukturën e pallatit që sot është në rregull, ekziston në kushte teknike solide, por rrezikon mututje, në mbajnë përgjegjësi gjithë zyrtarët që i kanë bërë këto gjëra. Ati ku janë pa leje, po prapë duhet të mbajnë përgjegjësi ata që i kanë bërë këto gjëra. Dhe në fund fare duhet të marrë një vendim teknik se çfarë do të bëhet me këto shtesa që rrezikojnë një pallat me 5 kate tërësisht, sidomos ato që janë bërë në lartësi. Pra veç evidentimit që kryeministri ka lënë si detyrë të shtesave mbi leje dhe ndërtimit që janë bërë në pallatet ndërtuara pas vitit 90, do duhet që të kemi vëmendje edhe këtë fakt gjatë fazës së kontrollit në territor një për një. Ju e përmendët pak më parë për ndërhyrjet e ndërtuese në pallatet që janë dëmtuar dhe që i kanë dëmtimet e dukshme. Më vjen keq, po mua përsërim duket sporadike paraqitja e tyre. Në qoftë se në Durrës janë paraqitur aq sa shtoni ju, në Tiranë nuk është paraqitur kërkush. Pavarësisht edhe këtu, ka dëmtime jo tash as të shkallës në Durrës, shoh që në Tiranë askush nga ndërtuesit në pjesën dërmuese nuk ka marrë përgjegjësi për ato dëme që ka shkaktuar. Për më keq akoma që janë banorët vetë që po ndërhyjnë në mënyrë të pakontrolluar për të bërë suvatime në ato mure që edhe kanë shpërthyer. Pra procesin në Tiranë duhet vit nën kontroll dhe mos lejojnë banorët kryen punime të cilat nuk janë të certifikuara. Por do duhet që ne të orientohemi pikërisht ndërtuesit atyre pallateve që nën supervizionin ton, apo të njerëzve të caktuar nga ekipet tona, të fillojnë bëjnë ndërhyrjet sa më parë të mundur. Dhe këtu po prapë në Tiranë, unë personalisht kam marrë një seri shqetësimesh nga banorë të ndryshëm, në zonat të ndryshme, në pallatet të reja, shqetësime që lidhen me atë që nuk duket. Kryesisht me garazhet, ku janë lëvizur kolona, janë sharruar kolona, për të hapur vende, për të ushtruar. Janë raste, për përsëri sporadike, po të cilave duhet ju përgjigjemi për të dhënë siguri banorëve. Dhe duhet ju përgjigjemi bashkë me ata që janë përgjegjës në këtë histori dhe që janë ndërtuesit. Kështu që puna për evidentimin e ndërtuesve të pallateve duhet përfshi me patjetër ata që kanë dhënë leje ndërtimit, pra institucionet respektive bashkitë, për të individualizuar sa më parë dhe për të përfunduar listat e secilit ndërtues bashkë me pallatin respektiv dhe për t'i kthyer në ato objekte, për të bërë verifikimet, për të certifikuar sigurinë e tyre dhe në fund fare edhe për të ndërhyrë për të riparuar dëmet atje. Ju thash, nuk kanë përmasën e Durrësit, as në sasi, as në natyrën e dëmit, por duhet t'i japim siguri njerëzve që po rrinë në ato apartamente apo janë larguar në ato apartamente për të hapur apo për të strehuar në të afërm apo edhe në ambient të tjera me qira që po i marrin gjatë këtyre ditëve. Dhe së fundi që kam, ende nuk kemi një përgjigje për instrumentin financiar me cilin do ndërhyjmë në objektet publike. Ministrat e kanë paraqitur këtu shqetësimin, ministra e drejtësisë për institucionet të sigurisë, ministra e shëndetësisë për objektet shëndetësore, ministra e arsimit për objektet shkollore. Tani do na duhet që sa më parë të kemi instrumentin financiar brenda tavanëve buxhetore me qëllim që puna të filloj edhe në këtë aspekt dhe natyrisht të ofrojmë edhe kushtet tjera në ato objekte që janë goditur leht dhe ku dëmi mund të riparohet fare thjesht për këtë gjë. Kështu që do duhet që sa më parë të mundur të finalizohet instrumentin financiar brenda tavanëve buxhetore që secila prej ministrive ka me qëllim që të shkojmë përpara. Faleminderit me median. Vazhdojmë me pjesën tjetër.